Zbulojmë se cilin ke përzjedhur si trajneri më të mirë të vitit 2019? Natyrisht që kampionin e vitit 2019, Gega. Skënder Gega ka bërë një kampionat shkëlqyeshëm. Mendoj që ka menaxhuar skuadrën shumë mirë, një njerëz shumë i qetë, profesionist. Asnjëherë nuk krijoi momente euforie edhe nga rezultatet e një pasnjëshme, rezultatet e mira. Natyrisht menaxhoi mirë edhe situatat e vështira skuadrës, ku skuadra ishte ditë vështira, por ka menaxhuar shumë mirë edhe kontaktet me drejtuesit e klubit. Nuk kemi parë në asnjë moment, sepse dihet që një trajner gjithmonë ka edhe me drejtuesit mosmarrveshje, por ai asnjëherë nuk nxjorrin para asgjë, gjithmonë u mor me skuadrën, gjithmonë i shkoi drejt objektivit që kishte për të arritur një sukses që Partizani nuk e kishte prej shumë vitesh. Pa. Dhe mendoj që një hallk e rëndësishme, nuk po them që është komplet merita Skënderit, por sigurisht një pjesë më e madhe, është pjesa më e madhe i takon atij, sepse ai ka menaxhuar këtë futbollist. E në fakt, pjesë e familjes Partizani rikthehet si trajner në krye të Partizanit, shpall Partizani kampion mbas shumë vitesh, shumë i mirëpritur edhe nga gjithë tifozeria e Partizanit. Ne do të ndjekim një klip të Skënder Gegës e më pas edhe një intervistë të zhvilluar me të. I see you.